Sa po prishet? Unë për zotin e madh me keqardhje edhe unë po duhet me e pranu. Me keqardhje po më duhet me e pranu. Ç'do bëjmë? Me arrit ti, me fol me Rozana Radin shumë. S'ka zemër ke o shpirt. Është Shiko. Të dy jemi ti je lindur dhe rrit jashtë, dhe unë për këtë të kam vlerësu shumë edhe sinqerisht jam ndje me fat për këtë gjë. Po, ti ke një ide që Nuk dua më kritika. S'te del o zemra, s'te del, s'te del nga mendja diçka. Kështu që e ke krijuar gjë dhe duhet ngelet veç respekti. Çfarë do bëjmë? Vetëm më thuaj çfarë do bëjmë. Asgjë, shpirt, veç me zbatu edhe me respektu vendimin tënd. Kaq. S'më meriton. Nuk më meriton. Ti mu. Për zotin e madh, s'më meriton. Tani një sekond, jo, një sekond. Jo, jo, zemër, s'kam çfarë. Ti më çun. Tani një sekond, një sekond, një sekond, një sekond, një sekond, vetëm na kuptojmë pak. S'kemi çka kuptojmë zemër, thjesht t'i përmbahemi asaj që thu ti. No, cilës, mos flasim me gojë, një tjetrin. Saj që s'do me fol me mu, ke bo betim t'randë, e shoh që nuk e ndien në zemër, s'ke ndjenja të sinqerta. Unë kam ndjenja. Nuk ke zemër ndjenja të sinqerta. Tani unë po të pyes, edhe jam, edhe shiko më,